Me rastin e mbylljes e javës së bashkëpunimit shqiptaro-spanjoll u realizua një aranzhim perfekt mes kitarës dhe violinës në koncertin instrumental Duo Balkanika. Ndodhemi këtu në sallën e Akademisë së Arteve ku një violiniste dhe një kitarist do të luajnë pjesë spanjolle. Ishte kitaristi i famshëm Admir Doçi dhe violinistja Lirza Zaloshnja, që pasi u shprehen se ishin të nderuar që të luanin këto pjesë të kompozitorëve spanjoll mahnitë në sallën. Të ftuar ishin personalitete të shumtë, të cilët dëgjuan me endje koncertin me pjesë të kompozitorit Rodrigo.